Në kontinuitet kemi bo kërkesa që të përfshimin e grupet punuse për plëcim ndryshimin e ligjit mbi skemat pensionale dhe nuk na kanë përfshi kur, as nuk na kanë thirë kur, as nuk na kanë konsultu kur. Shkresat për fatmiri kam. Të gjitha të adresuara me emën, me kryeministër, me president, me ministër, me gjitha. Dhe nuk na kanë konsultu kur. Pastaj, kemi bo kërkesa dhe kemi shkresa. Qëtu i kam shkresat që i kam logarit koston jetësore? Na kemi logarit. Na, së po thomë unë, por na, një prej tyne është Smail Dreshaj, që është një ekonomist. Shumë i zëti është morë me këtë sene, dhe 3 vitet, ja po 4 vitet e ka logarit indeksin e koston jetësore, dhe në bazë të indeksit koston jetësore, ne kemi logarit sa duhet me qenë për se cilin vjet pensionet. Dhe ja kemi dërgu dhe nuk kanë reflektu dhe nuk janë përgjegj. Tani po thujnë na i kanë rritë pensionet. Burra nuk na i kanë rritë pensionet. Na kanë privu nga drejta në pensionet të në 7 vjetë. Cila dhe qeverinet jenë konë mësë po më interesanë. Qeveritarët të nuk kanë kulturë të punës. Unë ndëgjova para folësit e mi, thanë dhe është me na konsultue grupet punuse sen. Ata duhen me konsultu ligjin. Ata kanë për obligim me respektu ligjin. Ligjin bi skemat pensionale 1.13 dhe 14 njërë decidive, ta të gjdo fund vetë, qeveria ka obligim të logarit indeksin e kostos jetësore dhe konform indeksit të kostos jetësore ti ngrit në vitin e arshëm pensionet. Dhe në vitin e arshëm, nëse nuk ka të mira materiale, duhet ta deklarojnë që nuk ka mundësi me rritë 30% sa është indeksi kostos jetësore, por ka kapacitet 10% me rritë. Nuk e kanë bo asë një veprim të tilë që është morre, është nënshmim, nivel ma jullë për këta deputet dhe për këtë legislaturë, shtetit tërë, mës me ditë, me respektue, një nëndë ligjit, dhe mës më morë me të kur dhe me dalë mas 3 vjetë, 7 vjetë, me thonë për të rriti 20%, po me qëfar kompetenci po me rritë vërbur të pevjellë shtetin pra. Nëse s'pe respektojnë qitë legjë, pevjellë shtetin dhe po më japë mua parët pa vendim, pa kur gjë. Neve nuk kanë nëllë tash pensionet, jo se dheni, ata që i kemë ka 2 pensione, pensionin kontribut pagus dhe pensionin invalidur, si invalid luftës, na i kanë nëllë pa vendim asë ministrit, asë kuvendit, asë një grupi parlamentar punus, asë kryeministrit, asë kërkujna, veç i kanë mshu kompjuterit, dilit, edhe ma kanë njek mu një azigoshet, ma kanë njek pensionin kontribut pagus dhe ma kanë dhonë pensionin invalidur që është ma i vogël, asë më ka vetë cilin pedat. Kështu që, kjo qeveri, ose duhet mu përgjegjë që i ka alonë që 7 vjetë ato pensione, ka 2 fesh, ose duhet mu përgjegjë sëtë që i ka hjetë pa vendim dhe pa kur gjo, unë e kam shku në bankomat dhe kom po që nuk e kam asë një eurët të qituna. Mu përmbrengus i njeronca, kaq e modhe, e pushtetarve tunë, e legjëvënsve tunë, që jënë aty 120 vjetë, qysh kur kujna nuk i bjen menjen me thonë, o zëtë një mi dalë fëllëture, nuk rritet pensioni kështu, pensioni rritet në bazë të ligjit, në momentin që është ke ligjit, dash në tjesh kryeministër, dash në tjesh minister, dash në tjesh ti je në konflikt me ligjit, dhe ligjit, aj që është ke ligjit, do të më përgjegjë penalisht. Dhe këtu nuk jenë në gjendje pështetarët tonë me i bon, dhe qka bojnë ata për i notit të një zigashit, tash për i notit të një zigashit, se për flet një zigashit, ja u nolëm në pensionet, nuk ja u rritëm pensionet. A ka diska ma banone? A ka diska ma jo njërzore? Nuk mund me pas ma jo njërzore. Po ti në ma pacinotit, dille rehëm më burja, vrajëm ja, bënëm diska, heqëm, mere një vendim, heqëm, mëse i penalizëti 170.000 shpirtat të cilët e kanë shpirtin e një pep e 100 eurave. Dhe lutën bre, 100 euro pjashtu njerët me 70 vite nuk pjap të drejten e vetë. Qfar shtetin bënti? Qfar shtetin manti? Me kënë bisedanti? Me kënë delti me bisedu për interesat e shtetit? Kur ti qytetarët e tu që e kanë vonë jetën, e kanë vonë shëndetin, e kanë vonë antarët e familjes, e kanë vonë gjitha, për këtë ditë sëdit, ti ju hakmerësh në mënyrë ma primitive. Kjo nuk ka këftim. Falë se në ashtë asgota, po une e kryva me qikaq, dhe që dhe një fjallë e kam.
5 sodet në shenjë revolte, jo që nuk kam qenë i zoti me dan, por unë nuk jam kryetar i lidhjes organizatave komunale të pensionistëve dhe invalidëve të punës. Do me thonë dërhiqem. I faleminderit. Faleminderit shumë. Ne si KD konsiderojmë që secila partit në pushtet që është, do të më kushtu njëre të cilë veçantë të thotë, u bëdha më ndjashme ku vjen hynë edhe pensionistët. Fatkesisht, do të thotë, kove të fundit, dhe së fundi në qeverinë e fundit në kërqimi duke bërë, po një gjithë të tilë. Edhe për kundër që kemi parë që qeveria mori më në fundi e vendim që rritet, lidhet me rritjen e pensioneve, si KD, do të thotë, e shohim që ky vendim fatkesisht nuk është marrë harmoni pajtim me obligimet që dalin nga kushtetuta dhe ligje. Në plan programin e saj ka pas disa tema që janë të rëndësishme për pensionistët, po janë të rëndësishme për gjithë qytetarë të Kosovës. Të thot, punësim, drejtësi. Në plan programin e partisë në pushtet, kemi parë të thot që ka pas shumë premtime elektorale, në të cilat është përmendur që të t'jepet një rëndësi e veçantë grupeve të ndjeshme ku janë edhe pensionistët. Fatkesisht, në 4 vite tani më kur është viti fundit i mandatit të qeverisë, nuk e kemi parë të thotë që i është kushtuar rëndësi pensionistëve. Tash do të thotë nuk jam ekonomist, besoj këtu kemi edhe ish ministra, ça debate të mundu me diskutu. Nuk dua me kontestu të thotë 20% nëse është shumë e vogël apo e madhe për rritjes pensioneve, pa dyshim të si qytetari këti vende, si qytetar ku për shumë që kosto jetesës është shtrejtu, ku kemi një inflacion të madhë, nëse morëm për bazë pensionet të vëtë bazike që janë 100 euro dhe rritën e 120 euro, kjo 20 euro jo vetëm që nuk është për pajtim me inflacionin, po sigurisht që nuk është pajtim edhe me kosto jetesës të cilën sot do të thotë po e jetojmë. Qeveria do të thotë nuk i ka kushtu fare rëndësi dialogu social. Ngritja erdhi pas një periudhe të gjatë ku pensionistët gjatë 3 viteve të fundit përjetuan rënje të fuqisë blerëse dhe mund të thuhet që tani ky vendim më shumë duket si një lëvizje politike elektorale e cila nuk reflekton një politikë sociale të qëndrueshme dhe të drejtë për këtë kategori. Për mungesën e një politike të mirëfillt, u vrejt edhe në mbledhjen e fundit të qeverisë Kosovës ku kryeministri tha që reforma e thellë pensionale, ajo që është premtuar për të bërë gjatë këti mandati, bartët për mandatin tjetër. Dhe në shkjo, thajmë vetë nga kryeministrin, ndërku, dy ditë për para patëm një vendim ad hoc për rritjet të pensioneve, veçanërisht pensioneve bazike, ku tashmë ajo rritje reflektohet në 20 euro shtesë për muaj. Tjetër, gjetin nga raportim, është që rritja shumës mujore e pensioneve e bërë në këtë muaj, në së cilën rrethon është shumë pak se sa kujdesi i qeverisë dhe kuvendit për të caktu pagat dhe beneficionet për pozitat e larta të këtyre dy institucioneve. Nëse i vreni pagat për deputetet, pagat për kabinetin qeveritar, atëherë kur rritën në vitin 2022, jenë rritje shumë më e madhe të zëmë për shumë se sa për kategorit e cenushme. Në këtë rast, pensionistës. Duke mos bërë rritje reale të pensioneve, pensionistët kemi konsideru që në raport e denje ju dhe vetë izolohen, jetojnë kushtet mjerushme dhe kjo jetes ka ndikim negativ në aspektet sociale dhe psikologjike të jetës e tyre. Ndjenja e mos përkrajës nga shteti, ndjenja izolimit dhe dëshpërimit ka efektet më dhe në shëndetin mendor, të tyre andaj duhet intervenim më të shpejt, më të mirë dhe në pajtim me ligjin për skemat pensionale dhe për ligjin për caktimin e metodologjisë të lartësisë për metodologjinë e caktimit të lartësisë të pensionit të bazë. Këto ishin disa nga gjetjet e raportit për të cilat si KD kemi konsideruar që duhet të publikohen sot këtë takim me ju.